Bukur, kemi dëgjuar kështu një tjetër këngë të përcjellë me mjaft adrenalin dhe energji nga Arilena Ara, përcjellën edhe folëm, por në bashkëpunim me Alban Skënderaj. Ai ishte një ndër këngët më simpatike dhe një ndër bashkëpunim më të suksesshme të estradës shqiptare. Ndërkohë do të flasim për Robert Berishën, Robi, Robi Korploket, do të thotë, ajo as të kujtohet ta. Ta shqysh, bre. Robi Korploket, do të thotë, çka don vet, bre. Robi, që ta është, po dojen me ufu të Big Brother VIP Albania. Roberti, po thua. Robert Berisha, po Robi. Po po menojsh, bre, të tonë. Robert Berisha. Po menojsha, more, që është tonë në Robë, po dojnë për me hite Big Brother, kjo është ideja. Apo... Jo, more, diri që ta është... Katër janë bërë. Okay. Katër vipa janë ata që bëjmë të ditur. Kemi të njohur se cilët janë pra këta katër personazhe. Në tetor pritet të nisë transmetimi në reality show i shëmbritur nga publiku shqiptar Big Brother VIP dhe pak ditë më parë moderatorja e emisionit Arbana Osmani zbuloi se do të shfaqet në ekranin e Top Channel 2 herë në javë të martën dhe të premten, ndërkohë teksa pritet që të prezantohen personazhet e njohur të ekranit që do të bëhen pjesë e këtij emisioni, kanë nisur që të aludohen emrat e parë të mundshëm. Të shkonte mendja për Robert Berishën pjesë e Big Brother VIP? Qysh, mare jotja, apo a divorcu prej... Shka po i mungon, bre. Apo a divorcu prej nore. Po, bre, ju, shuqë, që kanë metë ata. Shuqë, shuqë, dish... Dish të me thonë oj qik. Qa, do tjetë gëzumër e Roberti me qiket krasim që ke bati që ta është bukur, po më pëlqen. Jo, mërë, po menojshë, onë, personalisht, mirë, shka po bonë në këtë rast. Shysh, bre, po e njuhin edhe tjertë për karakterin shysh po ka Robi. Qka, qka ka karakteri ti? Jo, mërë, këte pra, shumë mirë shysh si karakter që është, por për me njoftë edhe publiku, pavarësisht se një kemi po Robin, edhe si... A, për me udesh pra... prej komplekt, kompleks. Cilit kompleks ka? Do të hapësh një kompleks e fundë. Bukur, këshu bre, shumë të viteve po, ndoshta, po jo të një. Mos tuaj se nga njëherë bën surpriza t'i këshu, se kur e thua ti të të fenë. Po du për me thonë, që këtë, apo më lenë më të përfënu. Robetin, një kina po edhe qysh si moderatorë në këtë raste. Po, bre, po vazhdan prep. Po, po, kur t'hyn Big Brother. Qysh po ja boj ka emisionit vetë, kur t'hyn të Big Brother. Jo, mërë, dhe i përkjena dy. Okej, okay, për s'ko gjomërë, s'ko dy, po të tri. Okej, okay, në këtë rast, po e shep publiku, edhe ndryshe, Robertin. Mos po plakena mori blert në momentin që t'nalëshojnë edhe tretin. Ti mërë, se ki kuptu që ishë plaka. Jo, mërë, një vishë për rinuhena. Jo, në që është rinutis. Një alat më përpar shpëtjena. Po, po, që është pak më ndryshe. Pse mori më ndryshe, ti veç për i duhe, është të kishë. Ti randelat më rëshitus po funksionoj ka një sajnë. Ha mori verdura e zarzavote për dhime. Që ishte kjo fjala me zore zura, për zura. Okej, do të flasim për informacionin për ajtë që bëm fjala për Robert Berishën. Dhe më tani jam përfolur shumë emra. Si të përzgjedhurit e këtij edicioni, ndër të cilët edhe ai këngëtari të njohur Robert Berisha, ky i fundit ka pranuar po. Se ka marr ftesë nga ana produksionit, por për shkak të angazhimit të shumtë ka të pamundur. Çish, mare, çish po thu, çish tonë kem tash një sahat. Ishte loja kjo. Vetëm se ka munguar ismedrishti me çarçap, kjo ishte loja se. Me çarçap sot. E bukur kjo, mirë. Do me thëmë, pra, e gjitha ishte ka stilë se... Po që ishte kështë gënjim, unë po e justifikuja diharin që të me hinë Big Brother edhe të këtë sumë. Dhe ne që plan edhe për emisionin duke me duar edhe për të shkëtarë. Po, qëtë me gratë zërë të susin. Bukur, ju urojnë se qëse, pak, na përqenë në pozicionit që ka si moderator, por edhe si këngëtar, ndonë se me produktet reja nuk ka ardhur, por me sa duket ka zënë pak sa rahati në këtë pjesën e moderatorit, me sa duket që nga punë në lezeqme, Mario, duhet të provojmë njëherë të fillojmë edhe ne të merremi me muzikë. Shkëmure e moderator, okay. Merremi me muzikë, bëjmë pak shkëputje nga moderimi, ta shohim njëherë na mungon profesionit, por jam e bindur që ishte bukur, do të na mungon dhe patjetër, në fakt pavarësisht fakti që edhe me muzikë do të ishte bukur, por ne kemi provuar dhe të mundojmë, ëh, në
live në. Po, por sigurt e kishim vërtet faktin dë, fatin e mirë të merreshim me muzikë tamam. Për te jasajshën e merra me domethënë, aty talentin që shkrim. Megjithatë do të na mungonte moderimi përsëri, jam i bindur. Por e di se cila ka qenë përgjigja e Robertit, ka qenë kjo e Robit, po, që plaket kur don vet. E vërteta, blerta ose kam marr ftesë ngota. Për shkak të emisionit tim, nuk mund të marr pjesë 3 muaj. Kushtet me janë ofru gjitha, por nuk kam shansa të jem pjesë e Big Brother VIP. U shprej, kështu Roberti. Bukur, a ke thënë. A ka drejt, dhe më dhënë. A... Një shpjegim i po shpjegim pas ka qënë, por në këtë rast... Jo, pak të me ka konfirmuar që nuk do tjetë. Unë do të kisha thënë ty gjëra për Robertin në këtë rast. Pse jo, ta përmend dhe faktin që ka një vajzë dhe duke qënë të ndarë impenjimi e shumë me malë se sa tjesh... Edhe kjo është qëndronë. Në qift. Edhe moderimi normalisht ka një punë intensive që s'të lëshon kështu kollaj. Është i loshë, duket i bukur kështu nga jashtë. Po. Por e din moderatorët se çfarë heqin pastaj për të realizuar atë pjesën e bukur që duhet nga jashtë. Pastaj pjesa ndarje se Robertis ka qenë as pak e thjeshtë, na ka dalë ekranat ju duke buzëqeshur, kështu që edhe për më tepër shto këtu edhe faktin që ka kaluar edhe fatkeqësia, siç është ndarja nga jeta e TM-së së tij. Okay. Mirë, do të jemi tek Gjani Morandi, sjellim principesa.